Edhe pse në ditën e dytë panairi i librit ka rezultuar i suksesshëm. Numri i lartë i vizitorëve që në orët e para të mëngjesit e vërteton këtë fakt. Rinia është grup mosha e cila ka rritur vëmendjen ndaj librit. Duket sikur kanë lënë më njam për pak kohë botën e internetit dhe janë rikthyer leximit. Të pyetur nga Ora News, shprehen se panairi i duket event shumë i rëndësishëm. Më duket një panair mjaft i shkëlqyer, besoj edhe prezenca e shumë të lexuesve, duket me fjalë që është një panair mjaft i kënaqshëm, besoj. Në fakt, kjo atmosferë më duket më e bukur se vitet e kaluara, se më duket sikur ka më shumë njerëz, janë më shumë aktiv, janë më shumë të preferuar ndaj librave aktual, por edhe atyre klasik. Shumë bukur, pëlqen. Hera e parë po që vi. Dashamirësit e librit gjatë këtij panairi kanë mundësi të takojnë dhe autorët e tyre të preferuar dhe një mundësi për të marrë kështu një autograf me emrin e tyre. Në stendën e shtëpisë botuese Skënderbeg ishte e pranishme shkrimtarja Fluturaqka, e cila vlerëson pjesëmarrjen dhe në mënyrë të veçantë të rinjve. Është dita e dytë, shumë shpejt për të nxjerrë konkluzione, por veçanërisht shoh shumë të rinj si vjet, kjo që është shumë mirë. Jemi në rrugë të mbarë. Ulet e çmimeve që kanë bërë të gjitha shtëpitë botuese në panair janë ato çfarë tërheqin më shumë dhe vëmendjen e lexuesve.